Emigrantët shqiptarë në Greqi kanë ndjekur me shqetësim ngjarjet në Kosovë, terrorin serb kundër popullsisë shqiptare. Në periptorën kryesore të Omonias, ku shiten gazetat shqiptare, grumbullohen çdo ditë qindra vet ku nëpërmjet shtypit njihen me zhvillimin e ngjarjeve dramatike në Kosovë dhe në bisedat me njëri tjetrin shprehin mbështetjen për popullin e Kosovës për të drejtat e tyre për vetvendosje. Ky shqetësim i tyre u konkretizua duke organizuar një manifestim proteste paqësore para ambasadës jugoslave në Athinë. Qindra vet me flamuj kombëtar dhe parulla në duar marshuan nga rruga kryesore Aleksandra së Athinës drejt ambasadës jugoslave. Gjatë gjithë rrugës ata hollën parulla e duke thirrur larg duart nga Kosova: ndaloni krimet barbare, duam paqe në Ballkan, Milošević vrasës. Kënduan hymnin kombëtar e këngë patriotike. Emigrantët shqiptar shprehen mbështetjen totale për popullin kosovar, dënuan sulmet çfarosëse serbe dhe shprehen gatishmërinë e tyre për të ndihmuar me çdo mjet dhe për të qëndruar pranë popullit kosovar në këto momente mjaft të vështira që ai po kalon. Pozitive është fakti se problemi kosovar po forcon akoma më shumë unitetin e kombit shqiptar, po tregon forcën e tij. Dua të theksoj së fundi se shtypi dhe mjetet e informimit grek pasqyruan gjithsesi protestën e emigrantëve shqiptar. Nga Athina, ju foli Tomor Topore.